Ambasada amerikane në një deklaratë për mediat ka reaguar për ngërçinë në gjykatën kushtetuese të vendit tonë. Në deklaratën e ambasadës të Shteteve të Bashkuara thuhet: "Reforma në drejtësi është një nga prioritetet më të larta të Shteteve të Bashkuara në Shqipëri. Përparimi i vazhdueshëm i reformave është thelbësor për çuarjen përpara të qëllimit tonë të përbashkët të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian." Tashmë Shqipëria ndodhet në prag të ringritjes së gjykatës së saj kushtetuese, një hap madhor në procesin e reformës në drejtësi. Megjithatë, ky përparim i nevojshëm ka ngjecur për shkak të interpretimeve të ndryshme ligjore të procesit të emërimit, parashikuar nga kushtetuta shqiptare dhe ligjet për zbatimin e reformës në drejtësi. Institucionet gjyqësore shqiptare, kushtetuta dhe ligjet për zbatimin e reformës në drejtësi duhet të udhëheqin procesin e zgjidhjes së këtyre interpretimeve të debatuara. Në mungesë të një institucioni të përshtatshëm ligjor, i cili mund të vendoste mbi interpretimet e kundërta, Shtetet e Bashkuara mbështesin çuarjen e çështjes në Komisionin e Venecias si një palë tret kompetente dhe paanshme për opinionin e tij ligjor. Gjithashtu nxisin palët kundërshtuesi që të respektojnë opinionin ligjor të Komisionit të Venecias, e cila në këtë drejtim do të ishte të rësisht në përputhje me aspiratat europiane të vendit. Teksa Shqipëria ndërmerr këto reforma thelbësore, Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të qëndrojnë në krahët të saj si një vend mik.